Ndërkaj, zotë Jaziri, si interpretoni edhe shëndrimin e presidentit serb Aleksandar Vučić sa i përket dhe integrimit të Serbisë në bashkimin Europian? Varsisht prej temave apo prej situatave aktuale që kemi në rajon, por edhe me gjërë, Vučić gjithmonë është deklaruar se integrimi evropian në bashkimin evropian i Serbisë është i pa alternativë, megjithatë ai ka vazhduar që të mbajnë marrëdhënie të afërta me Rusinë dhe me Kinën. Disa raporte që kanë rënë desh me vetë parimet e bashkimit e Evropian dhe raporteve që ka bloku edhe me Rusinë edhe me Kinën. Andaj ne unë presë që Serbia të ashtyj këtë strategjinë e saje që të luaj me dy porta se të ullet në dy karrike, derisa Serbia të futet në atë fazën e finale të antarësimit të saj në bashkimin Europian, ku presë që Brukseli atëherë të ja qërcoj Serbisë rrugën e cila duhet të ndiqet për antarësim përfundimtar në bashkimin Europian, rrugë që nuk do t'i lejoj Beogradit që të mbaj dy karrika edhe me bashkimin Europian, njëkohësisht po njëkohësisht edhe me Rusinë dhe me Kinën. Pra, deri te kjo fazë e procesit e antarësimit të Serbisë dhe bashkimin Europian, Vučić dhe elita politike në Beograd do të vazhdoj të tjetër çka të deklaroj, por në anën tjetër, tjetër çka edhe të veproj. Pra është një vend aspirant, do të thoja, në bashkimin Evropian, me gjithat në anën tjetër vazhdoj të i ruaj e to lidhjet e ngushta me Rusinë dhe me Kinën, duke sidomos lidhjet edhe të armatosis ose blerjes e armatimit nga Rusia dhe nga Kina, diçka që jo rrallëherë është kritikuar edhe nga bashkimi Evropian. Pra, Vučić do të ndjek akoma këtë strategji të tyre, deri të arritja finale e Serbisë në procesin e antarësimit të bashkimit Evropian. Aty do mendoj unë se bashkimi Evropian do tjetë shumë i qartë, duke ja bërë me dje këtë Serbisë është tashmë në fazën e fundit dhe do të heqë dorë ose do të përcaktohet o me bashkimin Evropian, o me Pekinin dhe me Moskën.